Të nderuar të rishikus të dashur vlezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm besimi krishterë ortodoks. Krishti unë gjallë, jemi në atmosferën e ngjallës, sepse në të krishterë ortodoks kujtojmë dhe përjetojmë gjallën e Krishtit për gati 20 ditë dhe dhe në ditën e analipsit ose ngjites në qjellë dhe gjatë këtyre ditëve ne e përshëndesim njëri tjetrin me përshëndetje paskale Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë. Edhe tema sot ka lidhje përsëri me ngjallën e Krishtit, por tema ka lidhje me vdekjen tonë përballë ngjalljes së Krishtit. E para le të flasim për vdekjen. Vdekja është armiku më i madh i njerëzve që përgjon si hajduti për të vjedhur jetën, që është gjëja më e çmuar e çdo kujt prej nesh, por sado që neve kërkojmë ta shmangim vdekjen, askush nuk mund të shpëtoj prej kthetrave të saj, ashtu siç na thotë dhe psalmisti David. Cili është njeriu që jeton pa parë vdekjen dhe që mund të shkëpusë jetën e tij nga pushteti i Sheolit, dhe Sheoli është bota e vdekjes. Nga frika njerëzit përpiqen të shmangin çdo kontakt me vdekjen, duke u përpjekur të mos e kujtojnë, duke shmangur varrimit të vdekurve apo vajtjes në varresa. Por vdekja përsëri shfaqet e frikshme midis njerëzve, duke marrë jetën e të dashurve rreth tyre dhe vazhdon dhe përshpërit pa u lodhur brenda psiqikës së njerëzve, duke i rënduar këto mendime me ankth. Ajo ju thot njerëzve duke ju përshpëritur, këtu jam shpejt e do t'ju marrë dhe ju me vete. Kështu nuk mbetet gjë tjetër veç se njeriu të vajtoj me dëshpërim, ashtu si thot dhe Siraku i urt. O vdekje, sa i dhur është mendimi mbi ty. Ose si thot Benjamin Franklin, në këtë bot asgjë nuk është me sigurt përveç vdekja dhe taksat. Po çfarë është vdekja në vetvete? Si koncept i përgjithshëm, vdekja është ndërprerja e plotë e jetës së një organizmi të gjallë dhe azgjësimi i vetë qenies, por se çfarë është vdekja për qenien njerëzore, konceptet dhe përqasjet janë të ndryshme. Mendimi materialist ose ateist ka të njëjtin koncept filozofik për vdekjen njerëzore ashtu si çdo qenie të gjallë, që në këtë botë lind zhvillohet, azgjësohet me vdekjen, si thotë filozofi pesimist Friedrich Nietzsche. Le të kujdesemi të themi se vdekja është e kundërt e jetës. Qenia e gjallë është vetëm një specie e të vdekurve dhe një specie shumë e rrallë. Por filozofët idealist apo besimtarët që besojnë në krijimin e qenies njerëzore jo nga rastësia, po nga një super inteligjencë që është krijuesi, një zot personal, ka një tjetër mendim dhe përqasje në lidhje me vetë vdekje njerëzore. Ata thonë, vdekja nuk është fundi, ashtu si thoshte edhe shkrimtari Patrick Ness. Që nga kohë të lashta, njerëzit kanë besuar se vdekja vërtet azgjëson trupin e njeriut dhe ky trup i dorëzohet plurit dhe krimbave, por kjo nuk ishte azgjësimi i plot i qenies njerëzore, sepse një pjesë e tij, pra shpirti i njeriut, vazhdonte të jetonte dhe mbas vdekjes në botën e të vdekurve që përfytyrohej në nën tokë. Platoni, i cili ka jetuar në vitet ose në shekullin e 4 para Krishtit, thoshte: "Shpirti nuk merr asgjë me veten në botën e ardhshme, por vetëm edukimin dhe kulturën e tij." Në fillim të ultimit ton drejt botës së ardhshme, arsimi dhe kultura e personit që sapo ka vdekur mund t'i afrojnë ndihmën më të madhe ose të veprojë si barë më e madhe. Të ishin mendimet e filozofit Platon. Besimet e lashta egjiptiane, greke, romake, po ashtu dhe ilire, dhe çdo popull të përhapur në faqen e dheut, për të përballuar frikën nga vdekja kishin drejtuar shpresat tek misteri jetës pas vdekjes, dhe me thënë tek ajo që farjeton të shpirti. Kjo gjendje shpirtërore dhe e përjetshme për ta ishte një gjendje shumë më e mirë se jeta trupore dhe e përkohshme mbi tokë. Kjo përqasje e tillë ndaj vdekjes nxiti tek popujt ritualet të shumta të zis që kishin një protokoll strikt në nderimin e të vdekurve, e shprehur me vaje dhe rituale. Zia për shumë me rrobat e zeza ka mbetur deri sot nga tradita pagane. Njerëzit në atë kohë linin mjekur kur ju vdiste një afërm, u lërinin, priteshin në fytyrë, në trup, shyeshin rrobat e tyre, qanin e të tjera këto veprime që të shprehnin sa më shumë dhimbjen e vdekjes ose të ndarjes nga personi tyre i afërt. Por një ndarje thjeshtë fizike, sepse ata besonin se shpirti vazhdonte të ekzistonte.
Zia në vetvete është reagim emocional e fizik dhe pasojat që ndjen njerëzit për shkak të vdekjes së një njeriu të dashur. Ajo përfshin, pra zia, një gamë të gjerë emocionesh të tilla si trishtim, mall, zemërim, dëshpërim, fajt e frikë. Çdo person mund të shfaqë një kombinim të ndryshëm të emocioneve dhe shqetësimeve fizike. Vdekja e një fëmije krijon një ndjenjë të padurueshme, padrejtësie për shembull. Humbja e së ardhmes së fëmijës, ëndrat e paplotësuara dhe absurditeti i fatkeqësisë e bëjnë humbjen e një fëmije një nga provojat më të ndhimshme të njerëzit, po ashtu sidomos të prindërve, të cilët ndjen përgjegjës për vdekjen e fëmijës së tyre. Në të njëjtën kohë, ata mendojnë se kanë humbur një pjesë të konsiderueshme të vetes tyre. Ose vdekja e një bashorti është një provojë jashtëzakonisht e dhimbshme për bashortin tjetër. Përveç shkaku të rënd emocional, shkaktohen dhe probleme tjera të vështira si përçarja familjes, nevoja për ndryshimin e mënyrës së jetesës, humbjet e të ardhurave ekonomike, pasojat sociale e gjithë. Ndërsa tek të moshuarit, vdekja e bashortit do thot humbje e partnerit ose partnerës me cilën ata kanë kaluar jetën dhe në pleqenin e thellë humbja e një bashorti si ndjenjan e vetmis, që është një vetmi shumë e theksuar, dhe zakonisht ta persona ikin me njerë pas tjetrit, pra kërkojnë dhe ata të vdesin ku njerin nga bashortët ka ndruar jetë. Vdekja e të dashurit për shkak të vetvrasjes është një nga situatat më të vështira, njerëzit, mjedisi, familia dhe miqtë e kanë shumë të vështirë për të pranuar këtë formë të vdekjes dhe kjo krijon një hidhërim të madh. Sepse patjetër që vetvrasja është dënuar që në lashtësi, sepse është marrësh jetën vetes tënde, gjën më të çmuar të vetes tënde. Ata pra që kanë mbetur gjallë dhe kanë një person që ka vrarë veten, ndjen një barë të madhe të përgjegjësisë. Fajt, zëmërimi dhe turbit, madje mund të ndihen dhe përgjegjës për vetvrasjen e personit tyre të dashur. Njerëzit që të jenë në gjendje të kapërcen këto lloj gjendje traumatike, që jep vdekja në forma ndryshme, kalojnë në për fazat e ndryshme të zis. Ata ka nevoj për ndihmën e familjes, të afërmve dhe miqve tyre. Është rëndësishme të përcaktojnë fazat e zis nga cilët do të kalojnë njerëzit që kanë humbur të dashurit e tyre. Besimi i jetës mbas vdekjes tregohet qartasi në arkitekturën e varrezave, të cilët kishin karakterin një banese të shoqëruar me rëndisht pijake, ushqime, para apo armë që i duheshin të ndjehet për jetën e përjetshme, sepse thamë që njerëzit besonin se vetëm trupi vdiste, pra humbte si them aktivitetin e tij, kurse shpirti jetonte. Pra, kjo lloj arkitekture, pra me të gjithë orënditë e saj, ka zbuluar këto fakte se pas vdekjes jeta sipas tyre njerëzve pra vazhdonte dhe për shembull të vdekurit e pasur si mbretërit në varret e tyre vendosin edhe shërbëtor, madje dhe gra, dhe këto vendosin të personifikuara me vizatime apo statuja, madje kishte edhe njerëz të cilët moroseshin bashkë me kufomën, sepse siç thash, njerëzit besonin se jeta vazhdonte dhe mbas vdekjes. Dhe ata që kishin mundësi kërkonin që edhe mbas vdekjes kishin komoditetet dhe mundësit që kishin në këtë jetë, pasuri, si dhe kënaqësi, pushtet, ushtri, etj. Vdekja dhe nderimi të vdekurve ishte ngulitur në ndërgjegjen e gjithë popujve. Vdekja e frikshme dhe mungesa e varrit shihej si një mallkim i madh për njeriu. Tek libri i profetit Jeremia, ne lexojmë këto fjalë për ata që si them dënoheshin mos kishin varr. Ata do të vdesin nga një vdekje rrënqëllëse, nuk do të qahen, nuk do të varrosen, po do të lënë si ple mbi faqen e dhëut. Dhe kufoma e tyre do të shërbejnë si ushqim për shpendët e qiellit dhe për kafshët e tokës. Njerëzit në nderimin ndaj të vdekurve dhe dëshirën për të komunikuar me ta për te i portës së mbyllur të vdekjes, përveç zis në trajta dhe forma ndryshme, zhvilluan dhe praktika spirituale të komunikim me botën e të vdekurve nëpërmjet mediumve, pra një ndërmjetës ndërmjet të gjallëve dhe të vdekurve. Edhe pse këto praktika ishin praktika demoniake, pra nuk fliti asnjëherë me shpirtin e të vdekurit, por me një demon i cili mashtronte në zërin ose pamjen e të vdekurit, dhe pavarësisht se këto u deskriptuan
si praktika okulte nga krishterimi, ashtu ato vazhdojnë dhe sot ekstra dite sepse kemi njerëz që besojnë tek komunikimi me të vdekur nëpërmjet mediumeve ose nekromacia që quhet. Por Biblia na tregon një tjetër tablo të jetës pas vdekjes. Pra, tabloja që tham ishte një tablo e paganizmit, që jeta pas vdekjes vazhdonte normalisht, dhe njerëzit vazhdonin jetën e tyre edhe pas vdekjes, si pas të statusve që kishin pasur dhe në këtë botë, mbreti vazhdojnë si mbret, dhe ushtarë si ushtarë, dhe çdo njeri si pas tash statusi ti. Por, Biblia ka një tjetër koncept për vdekje. Vdekja si pas Biblias ndryshen nga bestytnit e kombeve pagan është furnizuesja e skëterës së pangopur. Shikoni që fana thuet e fjalet e urta. Sheoli dhe Abadoni janë të pangopur dhe të pangopur janë gjithashtu syt e njerëzve. Ose, dy gjëra kur nuk thonë jo, syt e njerëzve dhe ferri. Bota e vdekjes është një ankth i frikshëm. Tek psalmet na flitet me nota shumë pesimiste për ndjenjë e besimtarit për balë vdekjes. Ankthet e vdekjes më kishin zënë, ose, mos më mbulof rryma e ujrave, mos më përpif tumnera dhe mos umbyllt gruka e pusit mbi mua. Dhe këtu flet për vdekje. Madje, për psalmistin, vetë Zoti gjallëve i aron të vdekurit. A do të njenë mrekullit e tua në terë dhe drecia jote në dhe të arruar? Pra, ndryshe nga optimizmi i popujve pagan për jetën pas vdekjes, Biblia si shtash na jep një realitet krejt ndryshe, që është një tablo e zymt për botën e të vdekurve. Vdekja në të vërtetë është pjesë e një ankthi të madhë, sepse ndryshe njeriu nuk do t'i kundërvijej asaj me dëshirë për të jetuar dhe disa minuta më shumë. Dhe përballjen me vdekjen duket kur vdekja vjen shumë afër dhe tani që neve flasim, ka njerëz që janë duke u përballur me vdekjen. Ata realisht po kuptojnë se sa e frikshme është vdekja. Të vërtetat biblike dhe eksperienca njerëzore përputhen dhe kërkojnë të na thonë se vdekja është e pamundur të reklamohet si diçka natyrale ose e mirë për njerëzit. Pavarësisht filozofit të madh Sokrat në shekullin e 4 para Krishtit që thoshte, vdekja mund të jetë më e madhja nga të gjitha bekimet njerëzore. Të dashur më Krishtin, ne duhet kuptojmë se vdekja nuk është një e mirë për njerëzimin. Nuk është gjë natyrshme për njerëzimin. Nuk është, si them, si që janë gjerët e tjera që bëjnë njerëzit që hanë, pinë, shtohen, shumohen, flënë, gjithçka tjetër. Vdekja është diçka jo e natyrshme. Sa do që, si shtam, popujt pagan përpiqeshin ta pranonin vdekjes si diçka të natyrshme dhe kështu të largonin frikën e vdekjes, realiteti është krejt ndryshe. Sepse vdekja nuk është krijuar nga Zoti. Dhe ja, Biblia na tregon se vdekja nuk u krijuar nga Perëndia që jeton në përjetësi dhe është burimi i jetës, sepse në qoftë se ai do krijonte vdekjen, ajo ishte në kundërshtim me vetë karakterin e tij si një qenie pavdekshme. Te kurësia e Solomonit, i cili ka jetuar në shekullin e 9 para Krishtit, na thuhet: "Perëndia nuk e krijoi vdekjen dhe nuk kënaqet me shkatërimin e të gjallëve, sepse ai krijoi të gjitha që të jetojnë." Dhe të profeti Jezekiel lexojmë, unë në fakt nuk di kënaqësi me vdekjen e atij që vdes, thot Zoti. Njeriu u krijuar nga Perëndia sipas ikonës dhe në ngjatësi me të, pra i pavdekshëm, me potencialin për qenë i pavdekshëm dhe për të bërë si Perëndia i përjetshëm. Trupi i njeriu si banesë e shpirtit pavdekshëm mund të kishte ndryshuar dhe evoluar gjatë shekujve, por ai nuk do të ishte i ndar kur nga shpirti, dhe nuk do shkonte kur në dhe nga cili u mor. Por, pse ndodhi vdekja? Kur njeriu dëgjoi djallin, këtë ëngjël të rënë, dhe ëngri frutin e ndaluar në kopshin e Edenit, atëre erdhi vdekja. Sepse djalli i tha njeriu që ha se do të jetosh. Kurse Perëndia i kishte thënë mos ha nga pema e njohjes së të mirës, sepse ditën që do të hash, për saj ke për të vdekur me siguri. Kështu që kur njeriu u rebelua ndaj Perëndisë, dhe dëgjoj ëngjëllin e rënë, atëre a i vdiq në fillim shpirtërisht, u nda shpirti i tij nga Zoti, që është burimi i jetës, por kjo sjolli dhe vdekjen trupore. Kështu që, siç na thot edhe Bibla në shkrimin e shenjtë, Adami mbasi jetoi 960 vjet, pastaj a i vdiq.
Po ashtu vdiq edhe Eva dhe vdiqen dhe të gjithë. Dhe i gjatësia e madhe e njeriut, njerëzve të parë tregon se njeriu pra kishte brenda vetes potencialin për të qenë i pavdekshëm. Por vdekja hyri si një aksident në jetën njerëzore, ndau trupin nga shpirti dhe kështu shpërbloi qenien njerëzore. Vdekja pra është rezultat i mëkatit, ajo është fitoria përfundimtare e djallit, si rezultat i aktivitetit i shkatrimtar duke qenë njeri vrasës që nga fillimi. Prandaj, dhe apostull Pavli letër dhjetuar Romakve në thot, prandaj ja shumë si me anë të një njeriu të vetëm mëkati hyri në botë dhe me anë të mëkatit vdekja, po ashtu vdekja ushtri të gjithë njerëzit sepse të gjithë mëkatuar. Në këtë botë të lidhur nga mëkati, nuk shpëton asnjë person nga vdekja, madje edhe vetë fëmijët, sepse edhe fëmijët lindin me mëkatin, me mëkatin si gjyshor, ashtu siç na thot edhe Psalmi 50, në mëkat më lindin nëna ime. Vetë njeriu e ka të pamundur të dalë nga thonjtë e vdekjes, sepse ai për shkak të mëkatit të trashëguar ose të gjyshor, dhe mëkateve të tij personale sa jeton në këtë jetë, ai është robi i vetë vdekjes. Dhe ai nuk mund ta mposh vdekjen nga vetvetja. Prandaj dhe besimtari i drejtohet Perëndisë së jetës me këto fjalë: unë e kam vazhdimisht Zotin përpara syve të mi, duke qenë se ai rrinë të djathtën time. Unë nuk do të hiqem kur nga vendi. Prandaj zemra ime gëzohet dhe shpirti im gazëllohet për lavdinë e trashëgimisë së tij. Edhe mishi im do të qëndroj tër besim dhe me siguri, sepse ai nuk do ta lë shpirtin tim në Sheol dhe nuk do të lejoj që i shenjti yt të shoh korruptim. Ti do të më tregosh shtegun e jetës, nga ka shumë gëzim në praninë tënde, në djathtën tënde ka kënaqësi në përjetësi. Pra kjo ishte lutja e besimtarit i cili shpresonte se vetëm Zoti mund ta shkatronte vdekjen, që si thash është produkt i mëkatit dhe vepra e djallit. Vetëm Perëndia mund ta shtirojë njeriu nga vdekja, por jo pa bashkëveprimin e vetë njeriut. Prandaj, Perëndia nëpërmjet fjalës dhe birit të tij, i cili bobi njeriu për shpirtin e shenjtë dhe virgjeshës Mari, Isu Krishti, i cili nga gjithë njerëzit nuk ishte robëruar nga vdekja përbashkët, sepse vërtet ai mori një trup të vdekshëm si ky yni, por ai nuk ishte mëkatin e Adamit, sepse lindi nga një virgjëresh pa farën e burrit, e cila trashëgon mëkatin së gjyshor. Krishti thoshte për veten: askush nuk mund të më heqë jetën, por e lën nga vetvetja. Unë kam pushtet ta lë, kam pushtet ta marr përsëri. Ky është urdhri që kam marr nga Ati. Vdekja njerëzore e Krishtit në kryq ishte personalisht vullnetare. Ai erdhi të vdiste me anë të vdekjes, që me anë të vdekjes së tij të vdiste vetë vdekja, që e ka fuqinë tek mëkati. Edhe si thotë apostulli Pavli në letrën e drejtuar Hebrejve, erdhi të shironte të gjithë ata që nga frika e vdekjes ishin nënshtruar robërisë për tërë jetën. Gjatë jetës së tij toksore, Zoti Krisht, ashtu siç na thon dhe ungjit, u ndesh me vdekjen ballë për ballë, duke ngjallur tre të vdekur. Kjo tregoi se vdekja nuk ishte e pamposhtur dhe një ditë ajo do të mundej përfundimisht nga vetë biri i Perëndisë që u bë bir njeriu Zoti Krisht. Por vdekja zbrapsi përpara Krishtit, sepse ai vetë deklaronte: unë jam gjallja dhe jeta. Ai që beson në mua, edhe sikur duhet të vdes, do të jetojë. Dhe ai që jeton e beson në mua nuk do vdes kur për jetë. Mbasi Krishti si njeriu u dorëzua vdekjes trupore vullnetarisht në kryq, si shpirt, ai zbriti në botën e vdekjes dhe rrëmbeu shpirtrat e burgosur që ishin atje prej shekush, duke filluar që nga shpirti i Adamit, e Evës, Abelit dhe gjithë shpirtrat të drejtëve që prisnin në botën e vdekurve të ndarë nga mëkatarët. Do dinë se përpara se të vinte tek shkonte Krishti në botën e të vdekurve ose në burgje, në Sheol, bota e të vdekurve ishte e ndarë në dy grupime. Një grup ishte i të drejtëve ose e atyre që prisin ardhjen e një shpëtimtari, ashtu siç ishte profetizuar që në kopshin e Edenit që nga fara e gruas do të lindet një djalë që do t'ia shtypi kokën gjarprit. Ishte edhe një grup tjetër i cili ishte njerëzve që kishin bërë padrejtësi dhe mëkate në këtë jetë dhe vuani në botën e vdekjes. Por Krishti, kur vdiq vullnetarisht tam në kryq,
si shpirt njerëzor, ai hyri në botën e vdekjes. Dhe ashtu si predikoi 3 vjet në botën e të gjallëve, predikoi 3 ditë në botën e të vdekurve, duke thënë se un jam shpëtimtari, un jam biri i Zotit, por dhe biri i njerëzit. Dhe natyrën tim njerëzore mora mëkatet e gjithë njerëzimit, të gjithë bijve të Adamit, dhe u kryqëzova. Dhe kështu shlyva mëkatet tuaja. Dhe tani kam pushtet që u nxjerr nga bota e vdekjes, nga ky burg shekullor. Patjetër që ashtu siç të gjallët u ndan në dy grupime në lidhje me predikimin dhe me mrekullitë e Krishtit, por dhe me vetë vdekjen e Krishtit, ashtu dhe në botën e të vdekur pati një ndarje. Shpirtrat e të drejtëve, të profetëve, që prisin ardhjen e Krishtit, patjetër që ju bashkuan Krishtit. Kurse të tjerët, të cilët nuk e besuan Krishtin, u ndan. Dhe mbasi u bëdha ajo ndarje në botën e të vdekurve si u bën në botën e të gjallëve, atëre Krishti hapi dhe shkallmoi portat e vdekjes, të cilat ishin të pamundura të prisheshin deri në atë kohë, dhe kështu ai mori të gjithë ato shpirtra dhe i çoi në paraz. Kjo quhet ngjallja e parë ose ngjallja shpirtërore, që ne të krishterët e festojmë të shtunën e madhe para ngjalljes të trupit të Krishtit, ose në çdo të shtunë ne kujtojmë shpirtrat e të fjetur. Por Krishti jo vetëm që mori shpirtrat e të fjeturve dhe i çoi në paraz, por ai mori dhe trupin e tij duke u ngjallë ditën e diel ose që i themi ne Pashka. Kështu që tek librin e zbulesës na thuhet: "Isha i vdekur, por jam i gjallë në shekuj të shekujve. Amin. Unë i kam çelësat e vdekjes e të hadit." Tani, bota e vdekjes nuk është më në duart e djallit dhe demonëve, është në duart e Krishtit, ashtu si Krishti menaxhon botën e gjallëve, menaxhon dhe botën e të vdekurve. Dhe presim ardhjen e dytë të Krishtit, i cili përfundimisht do ta shkatërrojë vdekjen dhe do bëhet ngjallja e të gjithë njerëzve për të gjykuar dhe për të ndarë ata që do jenë në besim dhe në veprat mira sipas Zotit, do jenë bashkë me Zotin në përjetësi, në mbretërinë e Zotit, dhe të tjerët, të cilët do gjenden të pabesë dhe mëkatar dhe të papenduar, ata do dënohen me vdekjen e dytë që është ferri. Ne dim që Krishti mbas 3 ditës e mori trupin e tij nga varri dhe kështu u realizua përfundimisht vdekja e vetë vdekjes, sepse në Krishtin është realizuar ngjallja e të vdekurve trupërisht, ashtu si apostulli Pavli na thot. Por tani Krishti u ringjallë për së vdekurish, dhe është fryti i pari atyre që kanë fjetur, sepse ashtu si erdhi vdekja me anë të një njeriu, dhe ka fjalën për Adamin, kështu erdhi dhe ringjallja e të vdekur me anë të një njeriu, dhe ka fjalën për Krishtin, që quhet Adam i dytë, sepse ashtu sikur të gjithë vdesin në Adamin, kështu do të ngjallet të gjithë në Krishtin, po secili sipas radhës së vet. Krishti, fryti i parë, pastaj ata që janë të Krishtit në ardhin e ti, pastaj do të vi fundi, kur ai do të dorëzojë mbretërinë e Perëndis Atit, pasi të ketë azgjësuar çdo sundim, çdo pushtet e fuqi, sepse duhet që ai të mbretërojë derisa ti vë armiqtë e ti nën këmbët e vet. Armiku i fundit që do shkatërohet është vdekja. Pra, është ai që thamë përpara, që apostulli Pavli në mënyrë të shkëlqyer e përmbledh të gjithë veprën unikale të Krishtit, që ai e mundi vdekjen me vdekjen e tij, por jo vetëm për veten e tij, por për gjithë njerëzimin, dhe kjo do ndodhej në fundin e kohëve ose në ardhjen e dytë të Krishtit, ku vetë vdekja do të azgjësohet, sepse të gjithë do të ngjallen, dhe vdekja si një institucion bashkë me djallin e demonit do të përfundojnë në ferr. Për besimtarët e krishterë, ashtu si dhe për gjithë njerëzit, vdekja ende vazhdon të jetë një tragjedi. Dhe kur përballemi me vdekjen, patjetër që i dhurohemi. Lutojmë si Krishti lutoi përpara varrit të Lazarit, por asnjëherë me dëshpërim, por me shpresë se ashtu si Krishti thiri nga varri Lazarit, Lazar, dili jashtë, ashtu ne besojmë se Krishti do të thresi përsëri të gjithë shpirtrat e të vdekurve, që të bashkohen me trupat e tyre në varr, kudo që do i kenë, dhe do bëhet bashkimi i shpirtit dhe trupit dhe të gjithë do dalin nga varret për të paraqitur përpara Krishtit. Ashtu siç na thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Tesalonikasve.
sepse Zoti me një urdhër me zë kryengjëlli dhe me borinë e Perëndit do zbres nga qielli dhe ata që vdiqin në Krishtin do të ringjallen të parët. Pastaj kemi dhe ngjalljen e të gjithëve. Dhe gjyqin e madh që do ta bëjë Zoti Jezu Krisht, sepse Ati gjithë gjyqin i la birit, se është bir i njeriu, dhe ashtu si nderojnë Atin, të nderojnë edhe birin. Si citua më parë, zia është preardhje nga paganizmi, dhe praktikat e një zie të tepruar janë tërsisht të gabuara për një të krishterë, dhe aq më tepër ato janë një ankim kundër Perëndisë, sepse duke mbajtur një zi të tepruar, në një farë mënyre i thejmë Perëndisë se ma more fëmijën, ma more burrin, ma more gruan, ma more prindrit, e ma more të afërmin, vllajën, motrën e diçka tjetër. Por besimtarët, sidomos atë të krishterë, shpirti i të vdekurit nuk ka humbur, a jeton, por është vendosur në destinacione që Perëndia e di, ose në parajs, dhe atje është mirë, ose në botën e të vdekurve, dhe atje ai ka nevojë jo për ankime, as për të bërë varre të mëdhaja, as për çuar ushqim nëpër varre, as për hakmarrje, por ka nevojë për lutje drejtuar Perëndisë që Perëndia ta mëshirojë atë shpirt. Dhe ka nevojë për bamirësinë e emërt atij shpirti, që ti numërojnë si vepra të mira që kështu Perëndia nëpërmjet lutjes së gjallëve dhe bamirësive të gjallëve të menaxhoj gjendjen e atij shpirti, ta lehtësoj, ta ngrerë nga gjendja ku është dhe ta shpëtoj. Prandaj dhe kisha lutet gjithmonë për shpirtrat e të vdekurve, dhe është detyrën e të gjallëve të lutemi jo vetëm për të veten tonë dhe për gjallët, por dhe për të vdekurit ose për të fjeturit, sepse në kishtë nuk themi vdiq, fjeti. Këtë e krijoi Krishti si koncept, sepse ai tha për Lazarin që Lazari po fle, kur Lazari kishte dy ditë e pastaj 4 ditë që kishte vdekur. Por pse Krishti tha për Lazarin po fle? Sepse ashtë Krishti e ngriti Lazarin nga vari si ngrit një njeri nga gjumi, zgjohu, çohu. Kështu me ngjalljen e Lazarit, po me ngjalljen e vet Krishtit, ne shikojmë vdekjen si një gjumë me një kohë më të gjatë. Prandaj në gjuhën e besimit të krishterë nuk themi vdiq po fjeti, nuk themi varreza po fjetore ose në qimitir. Prandaj edhe zia që mbajmë ne të krishterët është një zi e përkohër. Patjetër që neve nuk zohemi kur vdes njëri. Dhe në qoftë se ai njëri ka vajtur tek Zoti, ne patjetër duhet të gëzohemi realisht. Por neve duke mos ditur se ky njëri ka vajtur apo jo te Zoti, mbajmë një lloj zie. Pra lutemi, përgjërohemi përpara Perëndisë. Por gjithçka me shpresën e ngjalljes, jo të humbjes. Tregohet një rast të dashur më Krishtin se një grua, e cila ishte edhe besimtare, ajo humbi vajzën e saj, ishte një vajzë adoleshente, patjetër kjo krijoi një dhimbje të madhe. Dhe kjo grua e humbi besimin dhe ra në dëshpërim dhe shkonte gjithmonë qante të vari i vajzës së saj. Por qante shumë me dënes dhe kjo ishte një lloj ankimi, atëherë Perëndia për ta mësuar që po bënte gabim i shfaq shpirtin e vajzës. Dhe kur kjo shikon shpirtin e vajzës në varr, u trëm dhe i thot: "Bija ime, ti çfarë do këtu?" Po i thot nën, sepse çfarë që ti qan, un me urdhër të Zotit zbres nga parajsa këtu dhe të duroj ty derisa të pushosh, pastaj ngrihem prapë në parajsë. Atëherë kjo grua e kuptoi se vërtet duhet kishte hidhërim dhe mall për humbjen e bijës, po jo deri në dëshpërim dhe në ankim. Dhe kështu ajo krijoi një tjetër përqasje ndaj vdekjes së vajzës, duke marrë ngushëllim që vajza, shpirti i vajzës ishte mirë, ishte në parajsë dhe me shpresën e ngjalljes. Pra, ne nuk duhet të ankohemi për humbjen e të afërmit ton, ose të sterrosemi, të mbajmë një zi duke veshur me të zeza dhe duke mbajtur këtë veshje për një kohë shumë të gjatë, por duhet çdo gjë ta bëjmë në mënyrë të logjikshme, aq më tepër me frymën e besimit, me shpresën e ngjalljes. Sepse vërtet dhimbja për njeriun ton të afërt që largohet është jo e vogël, por ajo do kthehet në një mall, dhe aq më tepër malli duhet të tekalohet me shpresën e ngjalljes së përbashkët në ardhen e dytë të Krishtit. Sepse, shikoni çfarë thot apostulli Pavli letrën drejtuar Korintat. Sepse duhet që ai Krishti të mbretërojë derisa ti varë miqtë e tij në këmbët e vet. Armiku i fundit që do të shkatërrohet është vdekja.
Dhe ky trup që prishet, kur të vesh mos prishin, dhe ky vdekshëm, kur të vesh pa vdeksin, atëre do të realizohet fjala që shkruar. Vdekja u përpi në fitore. O vdekje, ku është gjëmba jote? O ferr, ku është fitoria jote? Dhe gjëmba e vdekjes është mëkati, dhe fuqia e mëkatit është ligji. Por ta falenderojmë Perëndin që na jep fitoren me anë të Zotit ton Isu Krisht. Prandaj të dashur më Krishtin, ngjallja e Krishtit është ngjallja jonë. Pashka e Krishtit është pashka jonë. Në qovë se neve nuk besojmë në ngjalljen e të vdekurve, në nuk besojmë në ngjalljen e Krishtit. Dhe atë gjithë besimi ynë është dhe është i kot dhe predikimi është i kot. Por ne besojmë se ashtu si Krishti u ngjall për së vdekur si i pari të ngjallëve, besojmë se të gjithë do ngjallen për së vdekur edhe të afërmit tan, edhe neve nëse do kalojmë nga procesi i vdekjes për t'u paraqitur tek Zoti të pavdekshëm dhe për të jetuar me atë përjetësisht. Me këtë frym, me këtë shpresë, le ta përballojmë vdekjen si për vete dhe për të afërmit. Prandaj të dashur më Krishtin, le të vazhdojmë edhe përballë vdekjes dhe i dërimit që jep ajo të gëzohemi me shpresën e gjallë dhe le të vazhdojmë të përshëndesim njëri tjetrin me përshëndetjen paskale, Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe bisedën për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm, deri atëherë, miru pafshim.